Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit Voin, mirë se takohemi së bashku në emisionin Të Rit në Fokus. Nga java në javë kemi sjellur personazhe tema se interesant, nga vetë fakti sepse ata janë të rinj, të profileve të ndryshme. Po ashtu edhe këtë javë kemi një tjetër profil, një tjetër djalë interesant, natyrisht e fal angazhimit të tij dhe punës që ai ka bërë gjatë kësaj kohe, duke qëndruar vite të tëra pranë universitetit të tij, duke studiuar me një vullnet dhe me një dëshirë të madhe që ka ndaj profesionit që ai ka zgjedhur. Bëhet fjalë për Lek Luzxhonaj. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Lek, është kënaqësi të kemi edhe ty pjesë të emisionit Të Rit në Fokus dhe natyrisht neve na gëzon fakti që të rinjët tanë po arsimohen, po studiojnë dhe kemi profile të ndryshme, të cilat natyrisht janë edhe ardhmja e malësisë. Atëherë unë dua si gjithmonë të fillojmë nga përfundimi i gjimnazit. Shumica nga ju keni përfunduar gjimnazin 25 maj në Tuzë dhe menjëherë më gëzon sërish dua ta rithë kësaj fakti që keni vendosur të studioni dhe të vazhdoni studimet tuaja të larta. Cilat ishin ato alternativa? Po, në pas barimin gjimnazit kisha dy opsione, apo dy alternativa. Njëra ishte administrimi biznes e lëzollat, dhe dyta ishte arkitektura. Arkitektura më pëlqente vërtet shumë, por më shumë e gjeja vetë te biznesi. Mes Prishtinës, Podgoricës, Shkodrës, Shkupit, juve në fakt zgjollët Tiranën. Përse? Po, zgjolla Shqipërinë për faktin e gjuhës, sepse këtu malëzi nuk e kisha të mundur të studiojë ekonominë në gjuhën Shqipe. Isha i vetëdijshëm se do kisha probleme në të ardhmen me gjuhën malazeze, por siç ashtu ndi thani Ismail Kadares, pa ditur themelet e gjuhës amtare, nuk mund të dish edhe një gjuhë tjetër. Më flisni pak për jetën tuaj. Fillimet e para në Tiranë, a ishte vështirë për të përshtatur me ambientin, një metropol, një vend i madh ndryshe nga Malësia? Po si, si çdo fillim në një ambient të ri apo një sferë të ndryshme të jetës është e vështirë. Shpërngulja nga Tuzi në Tiranë ishte një eksperiencë re e imja. Më pas, po ashtu mund të them që ishte një sfidë e vete, por duhet të ndalim të kjo se kjo është edhe më e bukur e asaj. Pjesa më e vështirë ka qenë me bindimin e vendit, me një mentalitet të ri, apo përplasje me gjuhave dhe dialekteve të ndryshme nga qytetet e ndryshme të Shqipërisë, por në përgjithësi që janë përshtatur shumë shpejt. Besoj nuk keni qenë vetëm, ke pasur edhe shok, të cilët së bashku keni shkuar dhe e keni vendosur që të jeni në base në një banes, apo të studioni edhe bashk? Po, sigurisht, kam pasur shoqërinë atje, a i ka qenë edhe një motiv shtesë më shumë të shkojë në Tiranë. Kemi kaluar jashtëzakonisht shumë mirë, shumicën e kohës kemi shkuar të mësojmë bashkë në bibliotekën kombëtare, por që edhe kohën e lirë kemi shëzuar bashkë. Më gëzon kë fakt. U regjistruat në Universitetin e Tiranës, Fakultetin Ekonomik. Cila është dega që ju zgjollët dhe përse zgjollët atë drejtim? Zgjollët administrimin biznes për vetë faktin se të gjitha organizatat publike apo private, të vogla apo të mëdha, të orientuar nga fitimi ose jo, të kanë një gjendje përbashkë të cila është nevoja për të menaxhuar. Administrimi biznesi është një shkencë e cila studion menaxhimin e biznesit. Ku përveç planifikimit, koordinimit, ullëheqjes dhe kontrollit, studion në sfera të ndryshme, siç janë kontabiliteti, marketingu, menaxhimi e tjera. Po, bazat që ti ke marrë nga gjimnazi 25 maj në Tuzë, sa kanë qenë të mjaftueshme apo sa të kanë ndihmuar në këtë drejtim? Po, bazat që kam marrë në gjimnaz nuk kanë qenë shumë të mjaftueshme përveç lëndjes së matematikës, sepse orientimi i lëndjeve të gjimnazit nuk ka pasur, mund të them, një drejtim në lidhje me ekonominë. Nga ky fakt, kur shkova në Shqipëri për studiuar, u përballa me një sfidë të re, të cilën nuk e kisha menduar as të madhe. Kjo të bënte me njohjen e ekonomisë. Të gjithë kolegët e mi kishin një bazë të mjaftueshme ekonomisë, e më modest një punë intensive me kurse me gjëra që të arrija të njëjtin nivel me ta. Cila ka qenë sfida më e madhe dhe shpërblimi më i madh gjatë studimeve tuaja? Po, sfida ka qenë gjithmonë fillimi i ambientimit me shoqëritë e re, mënyra e titurit të vetur, ajo autonomia e vetme, që ajo ka qenë mund të them edhe pjesa më e bukur e studimeve. Po, dhe sigurisht momenti më i bukur është edhe pjesa e diplomimit. Natyrisht. Nga se lindi ky pasion dhe përkushtim ndaj administrimit, menaxhimit? Po, pasioni për këtë ka filluar që në moshë të vogël. Ne në Malësi, interaktivitetet kryesore që zhvillohen në Malësi, që merren banorët e Malësisë, është sektori i bujqësisë. Ne si prodhues të produkteve bujqësore, gjithmonë kam qenë kurioz në mënyrën se si funksionon tregu, si ndikojnë çmimet, pse rriten çmimet, pse i përmendin na shumë eksportet që vinë në Malësi, dhe si thua këtu ka lindur ajo pjesa e parë e shkëndijës, ministrisë dhe ekonomisë.
Pastaj me kalimin e kohës, duke e parë edhe rëndësinë e ekonomisë për zhvillimin e vendit, ka qenë motiv mësh, kam qenë motiv shtesë për ta vazhduar këtë fushë. Si ishte një ditë e zakonshme e jotja gjatë studimeve? Po, ditët zakonisht kanë filluar herët e mëngjes, pavarësisht se mësimin e kisha pas dite. Zakonisht një ditë ka qenë një kafe në dorë rrugës për në bibliotekën, ka qenë një lokalim i preferuar. Lexoja para ditë, mundoja ta shfrytëzoja kohën që kisha në dispozicion, më pas shkoja në ditë ligjërata që kisha në universitet. Pastaj në darkë, gjithë organizonim kohën gjithë bashkë që të kalojmë një bremje, apo një gjiro në qytet, apo një kafe, apo me shoqërinë për të relaksuar. Mbas tre viteve studimi intensiv, vjen edhe momenti i diplomimit, bachelor naturisht, por ti nuk u ndale me aq, vazhdove naturisht edhe magistraturën, që je edhe ditë sot në prag të përfundimit, apo jo? Po, mbas përfundimit të bachelorit, kam bërë një pauzë të shkurtër që e ka shfrytzuar për të ultuar. Kam qenë në Australi, kam qenë në Amerikë dhe disa qytete tjera të Evropës. Zola administrim publik për vetë faktin, sepse më pëlqen të institucioni administratës publike, edhe kryesisht desha që të bëja një kombinim midis sferës e publike dhe private. Edhe gjatë hulumtimeve të mia përpara se të zell administrim publik, kam pasur të menaxhimi i ri publik që merret me studimin e administratës publike. E ceki kombinimin me sferës private dhe publike për arsyen se menaxhimi i ri publik fokusohet në konceptin e merit biznes privat. Çka do të thotë kjo që menaxhimi i ri publik studion administratën në kuptimin që administrata të mos jetë si tradicionalisht qendër shërbimi, por të jetë profitabile. Profitabile në kuptimin që të gjenerojë të ardhurat. Imagjinoni sikur për shembull një si vendore apo një komunë të zotrojë apo të ketë aktivitete të sajna që gjenerojnë të ardhmë në fabrikë apo një aktivitet tjetër. Që ato të ardha shtesë sigurisht mund të i përdori për zhvillimin e vendit, një fakturë apo e tjetër. Duke qenë se përveç dëshirës së madhe që kishe natyrisht ti ndaj studimeve, të jesh një student i mirë, të arrisësh që të gjitha provimet i përfundosh në afat kohor, ti ke pasur krahas gjithë kësaj edhe shpenzime për studimet tua. Përveç familjes, ke pasur mbas edhe një tjetër mbështetje financiare? Sigurisht, studimet kanë një kosto relativisht të lartë, e aq më shumë sidomos të studiosh në një shtet tjetër. Përveç familjes në tërësi, kam pasur bursa nga vitin e parë për nga shoqata Amalësie Mallë në New York dhe vitin e dytë nga shoqata tjetër në Michigan. Ju jeni në prag të diplomimit të masteri, si që dhe përmënda më herët. Do doja të mësoja pak më shumë në lidhje me temën. Besoj që e ke bërë zgjedhjen, duke qënë se e ke përfunduar të gjitha provimet dhe kam betur edhe mbrojtja temës masterit. Mund të aflasësh pak sa në lidhje me këto? Tema se unë kam zëllur është qeverisja lokale, ku përvesh kontekstit të rik do marrë si rast studimi komunën e Tuzit, pasi cilë komunën e Tuzit është komunë e re dhe ka ato sfidat e veta. Do bëj krahasimin e formave të qeverisës si që ishte në kuadrat të kryeqytetit dhe ajo që është sot autonome, që uetur, që gazon statusin e pavarur. Duhet të ndalim pak edhe të pjesa, kjo pjesa e autonomisë, sepse autonomia vendore përcakton autoritetin e pavarur të njësie vendore për të përcaktuar të mirat e komunitetit të ti. Kjo temë, vërtet shumë interesante, qëfar zgjon të këti? Po, mëse shumë të zgjon ajo pjesa e formave, apo deri sa dhe vi dhe të zi dhe gjitha o qeshte që ka komuna me disë kryqitetit, është ajo që duhet të nxisë më shumë në këtë temë është pjesa e decentralizimit, që në vetë vete është edhe delegimi i politikëbërjes nga niveli qendror në nivelin lokal. Edhe nga këto gjëra dalin shumë probleme, sidomos të pjesa e autonomisë, sepse autonomia në vetë vete përmban të drejtën e pronës, të drejtën e mbledhjes të ardhurave, të bërjes së shpenzimeve, të kryerjes së aktiviteteve ekonomike, të drejtën e bashkëpunimit dhe të drejtave të tjera. Ke filluar me hulumtimin, duke qenë se duhet një hulumtim, besoj edhe i gjatë për të ardhur deri në përfundim dhe më pas edhe për ta prezantuar. Po, sigurisht hulumtimet kanë qenë në vazhdim gjatë gjithë kohës, para se të filloja këtë temë që kisha vendosur që do bëj, kisha përcaktuar temën që do bëj. Pasi edhe këtu në Malci ka qenë një temë diskutimi, pjesa e komunës, pjesa e ndarjes pasurisë, pjesa e përdorimit të pronave. E kështu me radhë. Po. Përveç pjesëmarrjes tënde në auditor, a ke marrë pjesë në ndonjë trajnim, ndonjë konferencë, seminar, që natyrisht do doni ta veçonit dhe ta ndanit për shikuesit e televizionit Bojn?
Po, gjatë studimeve kam pasur disa eksperienca që duhet të ndaj me ju. Njëra të nkarto ka qenë një konference që kam qenë iftuar nga Instituti Shqiptar i Studimeve Ndërkombëtare në bashkëpunim me Fondacionin Gjerman Friedrich Ebert, ku tema ka qenë energjia dhe faktoret nxitjes të ekonomisë të kësaj fushe. Besoj përveç këti, ke pasur edhe shumë të tjera, por ja që një ndërta të cilën doja edhe të veqoja. Sigurisht, ajo ishte e para që duhet të veqoja, pas taj ka marrë pjesë në organizatat të ndryshme, kemi trajtuar temat të ndryshme, kemi bërë aktivitete, kam ndjekur edhe trajnimet të ndryshme. Një nga ato që duhet të përmend është edhe një trajnim në fushën e politikës, ku jam certifikuar me si menaxhues i zgjedhjeve politike. Një tjetër aktivitet që duhet të veçoja ka qenë edhe trajnimi që kam bërë në fushën e kontabilitetit. U kthyet në vendlindje me njëherë mbas përfundimit të trevjeçarit bachelorit, pavarësisht se jeni edhe drejt përfundimit të masterit, dhe filloi natyrisht ajo faza e kërkimit të punës, apo më mirë të themi të përfundimit të praktikës, si shumë të rinj. Edhe juve hulumtuat dhe aplikuat për kryerjen e praktikës, ku vendoset? Po, praktikën e kam mbaruar në komunën e Tuzit, në sektorin e turizmit, në organizatën turistike të Tuzit. Mund të na flisni pak në lidhje me këtë eksperiencë? Po, ka qenë eksperiencë shumë e bukur, e veçantë. Kemi pasur mundësi të njihim më nga afër me funksionimin dhe sistemin e organizatës, po ashtu edhe me sistemin e mbledhjes së taksave të qendrimit, të cilët ishin kryesisht për turistët të huaj. Cilat atribute duhet që t'i ketë një i ri, i cili ka ndjekur këtë rrugtim që juve naturisht keni ndjekur, që të ketë sukses në këtë drejtim? Po, çdo drejtim kërkon angazhimin e vet, por ajo që do të them në lidhje me suksesin është përkushtimi dhe puna maksimale në drejtim. Dhe atë gjë që do veçoja më së shumti është pasioni për drejtim. A besoni se orientimi i të rinjeve drejt kësaj rruge do të sjellë prosperitet për ta, po ashtu edhe për vendin? Fakultetin më së shumti e shoh si trajtim i gjërave teorike, sepse apo mund ta quaj si përgatitje e rrugës për të bërë biznes apo të futesh në sferën ekonomike. Sepse çdo i diplomuar në sektorin e biznesit nevojitet që të ketë një eksperiencë pune apo përvojë pune që më pas të pavarësohet në biznesin e tij. Mendoj edhe diçka tjetër në lidhje me ofrimin e mundësisë për të rinjet, sepse mendoj që edhe shteti duhet të nxjisë apo të heqë disa barriera që në mënyrë që t'i afrojë më shumë të rinjet e diplomuar në sferën ekonomike me biznesin. Sa mund të ndikoj drejtimi juaj në nxitjen dhe promovimin ekonomik? Juve përmendët natyrisht që shteti duhet të jetë ai që t'i nxjisë të rinjet. Keni juve ndonjë ide të qartë se cila do ishte ajo mënyra eksakte që të rinjet natyrisht të gjenden më afër këtij drejtimi? Po, sigurisht në pjesën e kontributit për vendin lidhet edhe pjesa e kualifikimeve, që sa më shumë të rinjtë të kualifikuar, aq më shumë edhe i rritet vlera në vendit. Mendoj që këto dyra janë të lidhura në mënyrë tjetrën, që nëse rritin të rinjtë, rritin edhe vendit. Dhe sa përket asaj pyetjes në lidhje me ofrimin e shtetit, sigurisht që shteti ka mënyra dhe forma të ndryshme të cilat mund të nxjisë me heqjen e detyrimeve fillestare apo me uljen e një norme taksë të caktuar për të rinjtë. Si qëndron kërkesa e tregut për personel të kualifikuar si ju? Po, tregut tek ne është shumë i vogël, shumë modest dhe kërkesa e tregut tek ne le për të dëshiruar. Jam optimist në këtë pjesë sepse duhet të them që tani një pjesë e konsiderueshme e rinisë që ka pas diplomore është e punësuar në sektorin publik në komunën Tuzit dhe jam optimist për të ardhmen sepse me marrjen e autonomisë vendore do hapet lësirohet dhe kuadrot të reja. Atëherë, Lek, neve do ndjekim edhe disa fotografi për të cilat dua edhe të falenderoj që i ke zgjedhur për t'i ndarë me shikuesit e televizionit Bojnë dhe në një farë mënyrë t'ju ofrojmë edhe jetën tënde studentore të gjitha atyre të rinjeve të cilet mbase vendosin të ndjekin hapat tu dhe të shkojnë drejt Tiranës dhe të drejtohen drejt Fakultetit Ekonomik. Të shohin se çfarë Leka apo si e ka pasur këtë eksperiencë studentore përmes fotografive. Në këtë moment neve natyrisht do i shikojmë dhe do i komentojmë së bashku. Atëherë, çfarë kemi këtu? Këtu në ambientin e organizatës Code of Albania, ku kemi trajtuar dhe diskutuar temat e ndryshme. Pra të gjithë jeni student të Fakultetit Ekonomik, besoj të drejtimit tënd, apo jo? Jo, në fakt këtu jam në organizatë tjetër, është një aktivitet që kisha zgjedhur jashtë fakultetit. Shumë bukur. Aktivitete domethënë të lira gjithmonë po, ke pas. Sigurisht. Këtu shoh besoj në momentin e diplomimit. Po, është momenti i diplomimit, jam me babain dhe me xhaxhain.
Besoj një moment shumë emocional si për ata, por natyrisht edhe për ty. Sigurisht, ishte edhe rritja e qëllimit që kisha synuar. Po. Këtu? Këtu jam në ambientet e bibliotekës, ka qenë sezoni vitit parë master, jam me doktorin e arshëm Liridonin. Kjo ka qenë pothuajse një ditë e zakonshme jona, sepse gjatë kohës që na përshtatshin lloraret, vazhdimisht dilnim pini kafe, pastaj shkonim në zonën bibliotekë. Po. Kjo? Këtu ndodhem në trajnimin 5 javor në Institutin për Kontabilitet, jam certifikuar si kontabilist. Ndërsa në këtë foto? Ndërsa në këtë foto kemi një takim me grupet e ndryshme të fakultetit, ku kemi diskutuar për rrëfyerjen e disa çështjeve që kanë bënë me studentët. Aty është dekani i fakultetit. Këtu jam në pjesën e certifikimit apo ceremonisë menaxhimit të zgjedhjeve lokale, të cilën e kam ndjekur për 5 javë. Këtu ndodhem në konferencën e organizuar nga Instituti i Studimeve Shqiptare Ndërkombëtare në bashkëpunim me Fondacionin Gjerman. Ka qenë eksperiencë shumë e bukur, sepse kemi pasur specialistë gjerman dhe shqiptar, ku kanë diskutuar në lidhje me ecurinë e energjisë dhe nxitjes ekonomike përmes saj. Pra që edhe përmendëm natyrisht se gjatë bisedës. Besoj shumë interesante dhe eksperiencë shumë e bukur. Dersa këtu ndodhem në Australi, ne të majtën është kushërim, dersa është kolegu i ti. Ka qenë një eksperiencë shumë e bukur vizita ime në Australi, pasi që kam njohur institucionet publike paka shumë më afër, sepse kam pas rastin që të mi tregoj kushiri. Ky punon, ka pas punuar në fakt si këshilltari i Ministrit të Kulturës në Parlamentin e Australisë, dhe më ka njoftuar me stafin me programet e tyre që kishin, ishte e vërtet një diçka e re për mua. Shof këtu, sërish me kolegë. Këtu më kolegët isha, kemi qenë në Polonin e Fir, kështu kanë qenë vikendet tona zakonisht në ditët e pranverës me bashkime me... Shumë bukur. Sërish të kemi në shëtije, duke shëtitur, duke vërë qef, faq. Po, këtu ndodhem në Melbourne, të Australisë. Kjo ishte edhe pjesa vizitës ime në parlament të Australisë. Pra gjatë kohës që ke bërë një pauzë të shkurtër të quaj, një pushim të shkurtër nga fakulteti, ti e kesh frizuar më së miri. Po, sigurisht. Duke vizituar Australinë dhe vendet të tjera. Kjo është si thua edhe hobi im, është ultimi njohja me vendeve të reja. Vërtet shumë bukur dhe më njëherë me plot energji pozitive, rikthehesh në master dhe je drejt përfundimit që është vërtet për tu admiruar. Tu sigurisht prapë akoma ndodhem në Sydney. Po, prapë është kjo foto e Sydney-it, i kam nxjerrë disa fotografi. Për sa kohë ke qëndruar atje? Po, vizita ime ka qenë një muaj e gjysë atje. Kisha dajnë atje, sepse vetëm sigurisht nuk mund të rria gjatë, pasi që është qytet i madh, i shtrenjtë. Por ja që e ke shfrytzuar maksimalisht, po, dhe në mënyrën e duhur. Po, kjo është periudha e festave në Tiranë, një periudhë shumë e bukur, shumë e zjartë. Dhe besoj të gjithë bashkoheni, festoni së bashku, pavarësisht se larg nga familja, por keni njëri tjetrin. Sigurisht, përderisa kemi bashkëmbësore tan, mbledhja është mjaft e zjartë dhe mjaft produktive. Dhe familia gjithmonë është familia dy shoqëria. Sigurisht, sigurisht. Dhe nuk e ndjeni aq edhe mungesën. Edhe kjo është pjesë e Tiranës. Dersa këtu jam me bashkëmbësorët që kemi jetuar në bashkë në shtëpi, ka qenë një ditë pranvere besoj. Dhe keni shfrytzuar për dalë, për të festuar mbasi diçka. Sigurisht, ka qenë një ditëlindje besoj. Dhe këtë ditëlindje i keni pas kështu. Po, kena pas mbledhje. Bukur, vërtet shumë bukur dhe shumë interesante, ja që të rinjët tanë, apo maturantët më mirë themi, kanë mundësi që të shijojnë gjitha këto çfarë ti ke shijuar duke lënë me një anë Australinë. Mirë, atëherë duhet të kthehem tek një tjetër pyetje. Në cilin sektor e shikon veten tënde, ku mendon se do ishte vendi ideal që ti do mund të jepje kontributin tënd maksimal? Po, të them të drejtën, vetën e shohë në të dyja sektoret. Si që thashtë në fillim, arsye ka qenë kombinimi midis të dyjave, por në qofë se do e rëndësia si pas kategorisë të rëndësis, me shumë do veqoja sektorin publik, sepse përmes punës do kontribuja për vendin, e dërsa të sektori privat përmes punës do kontribuja për pronarin. Pra ti e shef vetën më shumë duke komunikuar me qytetarët, duke dhënë kontributin edhe në këtë drejtim, duke ndihmuar dhe duke u qëndruar sa më pranë. Si shfrytëzon kohën e lirë? Shohim që ke shumë dëshirë për të udhëtuar, për të vizituar qytete, shtete të ndryshme, po kohën e lirë këtu në Malsi, çfarë bën? Po, zakonisht kohën e lirë këtu e shfrytëzoj duke ecë në natyrë, duke vrapuar apo për duke marrë në sport,
Kendo një hobi? Po, hobi, në që se mund të aqua është ultimi, me përcem vërtet vizitoj qytetit të reja, vendet të reja, edhe gjasë ultimi në Shqipëri, vazhdimisht çdo muaj, si të themi, kemi vazhdimisht vizituar në qytet të ri, sepse, si që dim, Shqipëria ka histori shumë të male, ka kështjela, ka la, ka vende, mjaft pika turistike. Cilat janë planet të tua për të ardhmen? Po, fillimisht është punësimi, punësimi në drejtimin tim. Më pas, në të armën së nëjë që ta sfidoj pak vetën që të bëhen një sipërmarrës. Dhe, natyrisht, një farë mënyre do kontribosh, duke qenë se në qoftë se do bësh sipërmarrës, ti do kesh mundësi edhe të punësosh njerëz nga vendlindja jote, vendas. Po, sigurisht, kjo është edhe pjesë e kontributit që lidhet gjithmonë me të bërit biznes. Më gëzon vërtet fakti që kemi të rinj, të cilët kanë këtë mendim dhe dëshirojnë të kontribuojnë në vendin e vet, kthehen nga Tirana, nga një metropol dhe vinë gjithatë dijen e njohurin që kanë marrë, ta shfrytëzojnë më së miri dhe ta kontribuojnë në vendlindjen e tyre. Dua edhe një mesazh për të gjithë ata të rinj të cilët janë në këto momente duke na ndjekur. Cili do ishte ai mesazh i drejtuar atyre? Mesazhi për të rinjt është të vendosni objektiva apo qëllime vetes, dhe punoni fort për të arritur ato. Dhe ajo që është përrendësishme është të besoni në ato që doni. Vërtet një mesazh shumë i këndshëm dhe shumë domethënës. Shoh që ti ke vënë vetes qëllime, i ke rritur ato objektiva dhe besoj që do arrisësh edhe gjithë ato qëllime që ti i planifikon në të ardhmen tënde, duke të dëshiruar së pari shëndet dhe shumë suksese në çdo drejtim që ti do zgjedhësh. Faleminderit shumë që u bëre pjesë e misionit Të Rit në Fokus. Shumë faleminderit, ishte kënaqësi. Miqtë nderuar, ju falenderoj edhe juve për vëmendjen, duke ju dëshiruar shikim të këndshëm të programit tonë vazhdim. Mirupafshim.